Pas prononcimit të kreut të vëmëro të vëmënes Nikola Gruevski se së shpeti do të heqë dorë nga posti kryetarit, grupacionit të ndryshme brenda kësaj partie ka nisur të mobilizohen për të rëmbyrë këtë post. Burimet të brendshme brenda partijake flasin për tre klane kryesore dhe atë. I pari është Nikola Popovski, i cili pritet të gëzon mbështetjen e faktorit ndërkombëtar dhe pritet që të ketë përkraje të shqiptarve dhe intelektualve. Grupi i dytë si kandidat potencial proklamon Hristian Mickovskin, i cili gëzon mbështetje nga vet Nikola Gruevski dhe të afërmit me të, por nuk ka përkrajen e bazës së partisë e as të faktorit ndërkombëtar. Ndërkaq në grupin e tretë si kandidat të mundshëm shfaqen tre emra: Antonio Miloshovski, Vladko Gjorqev dhe Ilija Dimovski. Këto tre persona kanë mbështetje nga baza. Gjorqev ka nën kontroll terrenin politik të Maqedonisë Lindore, ndërsa Miloshovski në njësinë zgjedhore nr. 5, duke përfshirë Kërçovën dhe Manastirin. Shkarkimi Gruevskin nga posti kryetari i partisë VMRO do pëmëne do të ndodhë shumë shpejt, edhe atë brenda një apo dy muajve, thonë të ashtuquajturit reformator të kësaj partie. Konstantin Bogdanov për Televizionin 21 thotë se do ta kishin përkrahur si kandidat për kryetar partie Nikola Popovskin apo Antonio Miloshovskin me kusht nëse do t'i pranonin kërkesat e tyre për ndryshim të statutit të partisë, por të njëjtën përkraje nuk do ta jepnin për sekretarin general të kësaj partie Hristian Mickovski, pasi që si shton, është një ndër fajtorët kryesor për humbjen e 150.000 votave në zgjedhjet e fundit lokale. Потребно е да се внесе нова енергија во партијата. Тоа подразбира дека се потребни нови лица и од локално до централно ниво, значи ново лидерство. Пред се, тоа лидерство треба да биде способно да може да ги врати сите оние 150.000 гласа и членови симпатизири кои на некој начин си замина овие избори поради старото лидерство. Така што тој човек или луѓе треба да бидат и доволно кредибилни и кај членовите, и кај јавноста пошироко, значи кај останатите македонски партии, секако и кај меѓународниот фактор, кај албанскиот фактор, да ги изградат повторно оние мостови кои што ги имаше ВМРО со овие два партнери, а кои за жал сега се срушени. Професори универзитар Јове Кекеновски влерсон се ќе моти është дашур та реформоат ВМРО до ПМНЕ дхe се Груевски тë shkarkohen nga pozita e kryetarit të partis. Si pas ti, asesi nuk duhet të lejohe që në kryet të partis të vi një personi cili ka qenë bashkëpuntor i afërti Груевскиt. Би требало и меѓународната и домашната јавност и членовите и симпатизерите да водат сметка. Тоа да не биде личност која што ќе биде, која што досега учествувала во пропаѓањето на партијата и која што досега била соучесник во деанијата кои што ги правил Груевски. Тоа би требало да се случи на една демократска основа, каде што ќе овозможи од најниско ниво да дојде до промена на ешалоните, оно што реков, прочистување на партијата, од највисоко до најдолно ниво, каде што самите членови ќе ги изберат своите кандидати за навореден конгрес. Телевизиони 21 контактој едhe tre кандидатët e мунчем duke i пyetur sa do të кандидоен për kryetar partije, por për momentin nuk donin të коментојн. Ndërko, krehu i LSDM Zoran Zaev nuk dëshiroj të komentoj para lajmrimin për dorheqen e Gruevskit. A i tha se nuk ndërhyn në punën e brendshme të partysë të tyre. Opshën ne sakam një da si dozvolam da komentiram raboti në nashiot prv politiqke oponent. Dy dit më par, krehu i VMRO do pëmënes Nikola Gruevski pas 15 viteve para lajmroj dorheqen nga posti liderit të partysë. Si pas të gjitha gjasave, nesër pritet të mblidhet komiteti qendrori partysë, ku një ndër çështjet kryesore që pritet të diskutohet është edhe dorheqja e kreut të VMRO-DPMN-s.